Edi, me qënë se të kam këtu, unë thjesht do japë 4 emra, që janë, le themi, emrat aktual dominantë politikës sot në Shqipëri, dhe do doja nga ty vetëm 2 epitete për se cilin. Përse se të kam gjetur të papërgatitur. Kjo është një qikë kurth, me gjitha të do mundohem të shpëtoj. Po, Edi Rama, 2 fjalë, si do të karakterizoje? Atëherë, Albania 1, Albania 2. Sali Berisha? This is a miracle, apo janë më shumë të? This is a miracle of freedom. Erion Veliaj? Erion Veliaj. Erion Veliaj nuk më vinë dy fjalë. Shumë. Jo, asë një fjalë. Asë një fjalë. Po, tjetëri? Dhe Ilir Meta. Sasha dhe Floriri.